Zyrtarët rusë thanë se mbrojtja ajrore e vendit rrëzoi ose devijoi 8 dronë në hapësirën ajrore të Moskës. Presidenti rusë Vladimir Putin tha se sulmet, për të cilat ai akuzoi Ukrainën, kishin në shënjestër civilët. Regjimi i Kievit po përpiqet të friksojë qytetarët rusë dhe të godasë ndërtesa civile. Ky është sigurisht një tregues i qartë aktiviteti terrorist. Më herët, zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov, tha se Kievi po reagonte ndaj goditjeve shumë efektive ruse kundër njërës nga qendrat e vendimmarrjes, por nuk dha detaje se për çfarë goditje e kishte fjalën. Ministria e Jashtme tha se Rusia ka të drejtën të marrë masat më të ashpra ndaj sulmeve me dronë. Sipas zyrtarëve, sulmi i sotëm kishte në shënjestër disa nga zonat më të pasura të Moskës, përfshirë një zonë ku presidenti Putin dhe elita ruse kanë rezidenca. Dy persona u plagosën, ndërsa disa bllogje apartamentesh u evakuuan përkohësisht, sipas kryebashkiakut të Moskës. Që kur Rusia filloi agresionin ndaj fqinjit të saj shkurtin e kaluar, lufta është zhvilluar kryesisht brenda Ukrainës, megjithëse Moska ka akuzuar Kievin për disa sulme në territorin e saj, duke përmendur edhe një tentativë për vrasje kundër presidentit Putin. Ndërkohë, këshilltari i presidentit Ukrainas Mikhailo Podoljak mohoi që Kievi të ishte përfshirë drejt për drejt në sulmin ndaj Moskës. Ne jemi të kënaqur që shikojmë këto sulme dhe parashikojmë që të ketë edhe të tjera, po sigurisht ne nuk kemi asnjë rol të drejt për drejt. Ndërkohë, Kievi u godit sot për herë të tretë brenda 24 orësh. Forcat e mbrojtjes ukrainase thanë se rrëzuan më shumë se 20 dronë shahid të prodhuar nga Irani. Zyrtarët thanë se të paktën një person humbi jetën dhe disa të tjerë u plagosën kur një prej dhe shkatëruar ruse goditi një ndërtesë shumë katëshe. Kryebashkiaku i Kievit Vitali Klitschko reagoi ndaj sulmit. Putinit i duhet Ukraina pa Ukrainas, është terrorizëm, natyrisht gjithë janë të shqetësuar. Rusët duan që populli ynë të dorëzohet, por në vend që të dobësohen, njerëzit janë shumë të zemëruar. Ukraina ka thënë se po ndërmerr një kundër ofensiv të mbështetur nga armë perëndimore në përpjekje për të rimarë territoret që janë aktualisht nën kontrollin e Rusisë.